Vazhdon festivali Librit dhe Artit Pamor. Në ditën e 4 të këtij festivali ka qenë ftuar dhe Ministrja e Kulturës Mirela Kumbaro. Në fjalën e saj Kumbaro ka theksuar se Ministria e Kulturës do të vazhdojë të mbështesë aktivitetet e festivale të tilla. Kjo gjë ka si ndryshime tek shqiptarët, sidomos tek të rinjt, ka theksuar Kumbaro. Është ky një festival, një ngjarje në fakt e kësaj jave që ka gjallëruar jetën e kryeqytetit, por jo vetëm. I cili, siç e thash, që në ditën e parë të hapjes së këtij festivali, hapi gjithashtu dhe siparin e serisë së projekteve kulturore të mbështetura nga Ministria e Kulturës në thirrjen e parë të vitit 2014. Dhe besoj që kjo është një sukses i parë i merituar. Është një festival i cili me larmin jo vetëm të tendave, të pamjeve, të prerjeve, gjinive, ngjyrave, aktiviteteve, librave dhe performancave, por edhe me larmin e publikut të gjitha moshave, ky festival trazoi për mirë, themun, jetën e kryeqytetit në këtë fund prilli. Në këtë festival gjithashtu është ndarë edhe një çmim i vendosur nga juria e këtij festivali, të përfaqësuar nga njerëz të librit dhe gazetarisë. Kjo juri ka dhënë një çmim me emrin Ardian Klosi, i cili është dhënë shkrimtarit Ardian Vebiu me veprën Sende që nxirrte deti. Natyrisht jam shumë i lumtur që u nderova me çmimin dhe natyrisht që çmimi mban emrin Ardian Klosit, që është një figurë e shquar e kulturës, e letërsisë, e shoqërisë civile shqiptare dhe njëkohësisht shoku im i afërt. Dhe gjithçka është perfekte me përjashtim të mungesës së madhe të vet Ardianit. Të pranishëm në këtë festival kanë qenë shkrimtar, gazetar, familjar të Ardian Klosit, të cilët dhanë edhe çmimin, gjithashtu edhe ardhja surprizë e kryeministrit të vendit, Zotit Edi Rama.